Fituesja e edicionit të tretë të shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Egla Ceno, i ka dalë në përkrahje Gjestit, banorit të sivjetëm të shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Përmes një postimi në rrjetet sociale, ajo bëri të ditur se ai nuk ka rival brenda shtëpisë. Një përqafim të ngrohtë Eglit, ndjenjën që nuk mund të kthehen mbrapsht dhembin shumë por ka shërim. Sa i përket Gjestit duhet të përgjigjem kështu. Fati i tij është që nuk ka rival aty brenda që ia zbeh tingullin. Disa e kanë frikë dhe i afrohen, disa nuk guxojnë as ta nxjerrin në nominim dhe disa të tjerë nuk dinë as nga ta kapin. Shkroi Egla ndër të tjera. Më tej, ajo vazhdoi, Në kontestin që është krijuar aty brenda unë jam me Gjestin. Po po, me atë djaloshin pa shkollë, por më i vërtetë nga të gjithë, shkroi aktorja e njohur. Shtëpia më e famshme në Shqipëri ngelet një nga spektaklet më të paparashikueshme, por në thelb, aty ruhet njeriu, përfundoi ajo në postimin e saj në Instagram. Egla Ceno, e cila fitoi edicionin e tretë të shtëpisë më të famshme në Shqipëri, asokohe ishte një personazh tejet dinamik i atij sezoni.